konjë dalim të madh mes njerëzve të cilët luten, janë zhytur në forcën e lutjes dhe mes atyre të cilët nuk e ushtrojnë një aspekt të tillë. Për arsye se këta njerëz zhytën kaq thellë në forcën e një kësaj marrëdhënie me Zotin saqë falë ti e falë shikimit e ti nuk bën asgjë më tepër vetëm din me pa për te, din me pa të bukurën, din me pa të këndshmen, din me pa të dritën edhe më shumë zymësinave. Njëjtën gjë bën Krishti në Ungjillin e sotëm e nis turmën, i nis nxënësit, shkputet për çdo lloj realitetit, njëtet dhe rrin lutjen marrëdhënie me Atin e vet. I beson më tepër atij, i beson më shumë dashnisë së tij. Prandaj të kenë se i beson më shumë dashnisë së Atit, ka mundësi me ballafaques tuhinat, vështirësitë e tana problematika të tjera. Kërkojmë edhe na, mu zhyt në një këtë marrëdhënie dashnie, në mënyrë që dim me ballafaques tuhitë jetës tonë.